Shifra ndonjëherë janë tregues shumë të mirë për të dhënë një panoramë të qartë të realitetit, por shifra ndonjëherë shërbejnë dhe si formë manipulimi për të treguar një realitet një farë pak më ndryshe se sa është realisht. Në Shqipëri ka më pak të papunë, të paktën bazuar te shifrat zyrtare që institucionet raportojnë. Madje sipas Ministrisë së Financave deri në fund të vitit, papunësia do të ulet edhe më tej, duke arritur në vetëm 10.5% nga 10.7% fund vitin e shkuar. Kjo bazuar te të dhënat e reja të popullsisë, tashmë me 2.4 milion shqiptar. Të dhënat edhe të fundit të censit na doli që popullsia në Shqipëri ka tendencë rënëse. Dhe ka dhe tendencë plakse, që është duke u plaku, sepse për dhënat e censit tregoni që vetëm nga censi fundit, në 10 vitet e fundit, apo 11 vitet e fundit, popullsia mosha mesatare popullsisë ishte rrit me 7.5 vjet. Kështu që është ka rënë papunësia, është rritur mosha mesatare, do me thënë dhe janë larguar njerëzit, apo është rritur dhe punësimi. Bazuar të pritshmërit e institucioneve publike, papunësia në Shqipëri brenda këti viti do të barazohet me vendet europiane si Spanja apo Greqia. Në qovë se do marim tregusit e letë themi të punësimit, këse ka pasën rritje të punësimit. Për kundra, zi tendenca është që punësimi ka rënë, letë themi, në numra komplesive dhe pse ndryshimet janë relativisht shumë të vogla. Ka pas një tendencë rritëse në administratën publike, por jo në bizneset private, kemi një numër shumë të matë bizneset private që janë në vështirësi ekonomike dhe një reduktim të numrit të punësuarve. Por më shumë se sa pyetja nëse kemi rënje të papunësis apo vetëm popullsis, ajo që si pas ekspertëve është më alarmante, është se kush do të punoj. Të dhënat e censit tregojnë se nga më shumë se 1.9 milion në 2011-ën, popullsia në mosh punë është kurur në rreth 1.5 milion. Të kurja popullsis në mosh punë me mbi 18% në arkun e një dekade, bënë që ekonomia dhe bizneset në vend të përballen me të panjohurën më të madhe mungesën e punonjësve.